u takuam në një ambient tjetër, se zakonisht takohemi studion tënde në Arnautistan, kështu që sot takohemi në bilardo. Më thuaj një përshtypje të parë një herë, sepse besoj që duhet kesh kohë pa qenë afër një bilardo. Kam shumë kohë, gati 30 vjet. Kam luajtur vetëm një herë, një 5 minuta tek Tajvani, po 5 minuta vetëm. Edhe kjo është e gjitha. Ajo që unë kam bërë me bilardo në këto 30 vite. Edhe nuk e di se do jem. Tani, po paralajmëron që mund të mos jesh mirë, se më duket se zakonisht njerëzit që bëjnë këtë parantezën kështu dalin me surprizë pastaj kur luajnë. Kështu që jo, mua më kanë treguar që noti dhe bilardo edhe bicikleta, edhe bicikleta nuk harrohen.